Në Shqipëri, Banka Botërore tha sot se reforma, si ajo kundër informalitetit, duhet të jenë të qëndrueshme dhe të shtrihen në të gjithë segmentet e ekonomisë. Banka prezantoi raportin ekonomik rajonal sipas të cilit ekonomia shqiptare do të vazhdojë të rritet nën potencial, ndërsa kredite këqija, çmimet e ulta të naftës dhe kërkesa e jashtme kufizuar do të jenë të rreziqet kryesore të frenimit të rritjes. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë atje Armand Mero. Operacioni i nisur nga qeveria për të luftuar informalitetin dhe evazionin fiskal do të jap efektet në një periudhë afatmesme, tha sot drejtoresha e Bankës Botërore për Shqipërinë Tahsin Said, ndërkohë që e cilësoi atë një reformë të vështirë në periudhën afatshkurtër, duke qenë se efekti i saj në publik është mjaft i shpejtë, shpjegoi ajo. Por që të garantohet suksesi, sipas zonjës Said, the actions against informality and tax evasion, aksioni kundër informalitetit dhe evazionit fiskal duhet të jetë i qëndrueshëm, duhet të jetë i shtrirë në mënyrë të barabartë në të gjitha segmentet e ekonomisë, si dhe të krijojë besim te publiku se reforma dhe zbatimi i ligjit është i barabartë për të gjithë. Komentet e saj drejtoresha e Bankës Botërore për Shqipërinë i bëri gjatë prezantimit të raportit periodik mbi zhvillimet ekonomike në rajonin e Ballkanit, ku rritja e ekonomisë ka qenë më e lartë se prishmëritë. Megjithatë, për Shqipërinë ka qenë e kundërta, pasi rritja u rishikua në ulje nga 3 në 2.7% për shkak të ndikimit që dhanë në eksportet e naftës dhe mineraleve, rënja e çmimeve të tyre në tregjet ndërkombëtare, shpjegoi ekonomistja e Bankës Botërore në Shqipëri, Hilda Shiaku. Sipas raportit të bankës, ekonomia shqiptare do të vazhdojë të rritet nën potencialin e saj, në një kohë që investimet publike mund të preken nga përpjekjet për konsolidim fiskal. Sipas ekonomistes së bankës, pavarësisht zhvillimeve pozitive, punësimi mbetet poshtë niveleve të parakrizës. Norma e lartë e papunësisë prej të rrotull 17.3% që ishte në 3 mujorën e dytë, është pak lartë mesatare sa ka gjatë të Shqipërisë dhe është e pamjaftueshme për të siguruar burime të qëndrueshme nga puna për rritjen e të ardhurave. Po kështu si pasaj dhe konsumi pritet të jetë në ulje për një seri faktorë që nga rënja të ardhurave të emigrantëve të situata problematike tregut të punës apo dhe për shkak të aksioneve të fundit të ndërmarrë nga qeveria për formalizimin e ekonomisë. Si pas Bankës Botërore, rreziqet kryesore për rritjen e ekonomisë shqiptare janë niveli lartë i kredive të këqija që kufizon rritjen e kreditimit, çmimet e ulta të naftës dhe kërkesa jashme ende e kufizuar. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero.